kanali sërb në YouTube Kryengritja Ekologjike, sipas mediave sërbe, gjatë sejntes ka publikuar një audio xhirim që daton që nga viti 2017, ku dëgjohet presidenti sërb Aleksandar Vučić duke i thënë gazetares Branka Gjurić, ish drejtore Tanjugut dhe këshilltare aktuale e tij, se çfarë pyetje t'i parashtroj. Postavi na pitanje kako komentarišem i kako je moja poruka, mora da ide sa pitanjem. Dobro, dobro. Dakle, gospodine predsjedniče vlade i izabrani predsjedniče Srbije, kako komentarišete zbivanje u Makedoniji? Në këtë audio xhirim që është publikuar në YouTube, dëgjohet se si Vučić i thot gazetarës t'i parashtroj pyetje se si i komenton ngjarjet në Maqedoni dhe cili është mesazhi për qytetarët. Dhe sërja, ka predsjednik vlade Srbije. Si kryeministër dhe si presidenti zgjedhur i Serbisë, çdoherë kam bërë çmos që ti mirëmbaj raportet e mira Beograd-Shkup dhe Serbi-Maqedoni. Shumë jam i shqetësuar nga ngjarjet e sontme dhe mesazhi im i vetëm për popullin e Maqedonisë është që problemet të zgjidhin në mënyrë paqësore. Sipas deklaratës së Vučić, porosia e pyetjes ndodh në momentin e ftohjes së marrëdhënieve Maqedoni-Serbi, ku pas dhunës në kuvend me 27 prill 2017, në opinionin e vendit tonë paraqiten akuza dhe spekulime për rolin e Serbisë, respektivisht diplomatëve dhe agjentëve të tyre, në ngjarjen në kuvendin e Maqedonisë.